Përshëndetje, përshëndetje për gjithë dëgjuesit dhe shikuesit e emisionit Sporton këtu në Radio Urban FM në 103.5 dhe 105.5. Sot ditën e shtunë do ta kemi një intervistë ekskluzive me mua në studio apo intervistën e parë në mediumet shqiptare. Do ta kemi me futbollistën Mimoza Hamidi. Mimoza, përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në emisionin Sporton. Përshëndetje, faleminderit shumë për ftesën. Jam shumë e lumtur që jam sot këtu. Faleminderit edhe ti që ke zgjedhur emisionin Sporton edhe Urban FM-in që më rrëfy pak se të kemi po në për lojë ndryshme, po kemi qafë me ditë dhe paka shumë edhe për karjerën, po edhe për jetën tone. Fillimisht të regam qysh ke fillu me umor me futbol, pse ke vendos me umor me futbol, qatë ka shty? Të na shtu Bobe ka lujtë futbol, presoj kur një vogël edhe aj. Kur kena në Zvicër, ja ka njës edhe vlovi, se kom një vlovë ma të vogël, i ka 22 vjetë. Edhe... A i ka njës më steja apo para ti? Jo, ja ka njës para me jetë. Okay. A i ka post atë ko 5 vjetë, edhe na si familje gjithar të shku mjak, që shtu një loja, turnira që ke shke, plus tër vite që ka post, të që shko që do të dhe shpëtu marrë me futbol, e që të tani të që shumë ka hinë gjak. Që të ja ka fillu që ka interesu futboli, po këqer na shqiptar jena, babi për shambull e ke qysh që i katë me lytë futbol, adi nuk u kondi që se s'ka një në atë kohë. Pa shë kjo për më interesa me ditë, qysh ka qenë reagimi prindve për vajzën që ka vendus më morë me futbol? Babi ka reagu, po thëmë, se sumi po, se s'ka një në atë kohë, dhe ke qysh që i katë me lytë futbol, mami letë koncentrohet në shkollë, se sonë futbol, mami u konë gjithëherë, e ka thonë, lërë që i kënë të lytë futbol, sepse mos me lujtë. Në fillim nuk e besojshin, se dhe shë hajtë se vesh po folë, që shto po s'lun. Edhe bile mami ja kishë bu babi, tha, o, avni hajtë lije se shkon që aty 2-3 dit, edhe mo... I bu të batë. Ba, jatë edhe lenë vetë. Edhe që atë ku, me mamin, thë ke hajtë shkojnë e ble një parko po, që ka bile. Thë ke sa matë lira se 2 dit i vesh edhe i lenë kjo. E që i majtë ta njëtë në vesh se kanë prit as njone. E që të ja ka njësë fillim, në ma që kun pas pak vështërsi. Se që shto të një koncentrojnë shkollë, të ishë në ardinele shkollën krejtë, se u do që në atë ku. Po me ku, mas një ku e babi, ma e po që një me s'po du me lonë, e po që një me nuk s'po lishoj mo pe me lonë futbolin, po ju në mësu tana, normal, e tash mas sa vite që luj futbol, normal që edhe krenohen me mu. Normalisht, edhe sukseset e tu, ati e ke njësë fillimisht e... Young Boys, apo të ekipi? Po, Young Boys, po. Që të më thonë gjdo grupë moshën e kumë të kalu. Aty të kanë vrejtë dhe talentin, me sa vjetë ke debutu në ekipën e parë atë kujtuat? 16 ose 17 vjetë i kumë pas, po. Kur kumë shku herën e parë, kam pas kështo grumbullim, Turki, pregaditje. Aty më kanë thirë herën e parë. Pastaj, aty ke qenë për 3 vjetë, apo? Në Young Boys? Si që po më me pop informacionë po. Po, që ashtu, do me thonë ekipën e pari. Po, në ekipën e pari. Masa ne ke qenë të Cyriu, që shka qenë, a ka qenë larpi vendit ku ke jetutin në shta që është dhe në ndryshim më i madhë në jetën tonë, kështu personale, i largu në shta pi familjes edhe? Po, une në fakt, kur e kum kry një be, une një vjetë kum bo pauzë. E kum dërprej futbolin, po të kalëzë dhe jasë nuk e djarë si një kum e di përshka, po dyqish kum pa shumë stres, jo punje, shkollë, provimet, edhe dyqish mu ka bu shumë, ta në thasha dysh ka pelu, edhe krej dëbat në thonë, ma se i bje pishmon, one ja si bri, e si bje, kum adin e kum kryma, ta në mas një vite, unë pa të thirë, që atë kohë ke kum lonë, unë pa të thirë treneri të Cyriet, unë pa thonë hajde pse pelen, hajde këto, po që atë që pa ta bindë me lonë futbolin. Ta na ju pa ta lajmë ruvet, që të heru këm bile korona se ja pa të njës, ta një këmë thonë që përkom qefa petë me fillu me futbol, edhe më ka thonë po, dyrë t'i ke hopën, hajde. Ta në që të këmë shkunë cërë, këmë më thu gjdo ditë, nuk u kone letë, se gjithar këmë ju më këthin ben brami master vitjes, nuk këmë përnu, këmë lytë veç futbol. Kështu që apet sa apet ju më konë të familja, a më këmë bo 2 orë dhe i sa këmë shkunë cërë i këmë bo dhe në stadion. Po, pjesën matë madhe, sigurisht e konë në ushtrime edhe pjesën e rrugës. Masanej, për 2021-ës, prej informacioneve që i kam, dhe më thonë një ke bashkan gjitë Bazelit, një për klubeve më prestigjozën Zvicër, po dhe shumë respektu me në Evropë. Qështë ka qenë për ty në djenja kur kjo klub të ka aftu me ju bashkan gjitë edhe me në shuhën të u konë shumë djenje mirë, mu Bazilit gjithmonë nuk ka pëlqyja. E kumë një vetën shumë rahat aty, dyqysh edhe atmosfera, me ekipe u konë shumë e mirë, si me staff, si me gjithë shka ka shku shumë mirë. U konë edhe shumë klub profesional,
i ka pas stadionat e mirë, dhe më thonë, dy vjetë ku mrejtë, po këni me te për mirë ku më kalu e. Përveç soj pjese, se nuk të pyta, nëjson i këm po vedë të lunë si mesushorë ofanziva, po? Po, në kra. Ok, këm po dhe disa momente tua, një futboliste që din me driblu ka gja mirë edhe ma në topin mirë, cila futbolist ose cili futbolist pëlqen ty ose ki model kështë? Qërë tash, unë e thoma shumë Ronaldo, është një lojtar që me thonë kam rri i sebe punës, për që ata adi shumë i marë lakmi, kështu që për cili shumë Ronaldo, asat e femna e normal Kosovare aslani. Sigurisht e gjitha, me thonë futbolistët cilat i këmë intervistu e kanë si model Kosovar Aslanin. Gjatë karierës tonë, Mimoz, po ashtu ti e paraqitë edhe përkumtarën e Shqipnis, qysh ka arë puna, qysh ka arë ftesa dhe qysh e njëte. Më thonë, sigurisht kjo ka qenë edhe një kunder përgjigje për familjarët e tu që për e meti e dënë futbol në dhe dënë me lujtë futbol praktikisht. Të na u kënë gjithë në familje, ne në shumë patriota. A di gjithë, najna shqiptar, dush me dosh vendin tonë, Shqipni, a di gjithë her që shtojnë akon shumë edhe të flakë mas futbolit, tane gjithë her të e këshyrë komptarën e Shqipnijës, do me thonë, të qishë një mërit edhe nga të frynë, edhe pse kumë lujtë për komptarën e Zvicrës, do me thonë edhe aty kumë kalu kej grupë moshat, deri unë 19, ma për unë 23 kumë hisë, aty bënë stërvitje, do me thonë pregatitje për ekipin e parë. Kërë më konë 23, që aty tane ka arë koha me vendosë, Zvicra, Shqipnia. Këshyre, me njo nuk u kone letë me vendosë, edhe për Shqipnin, se këshyre, une me komptarën e Zvicrës, dhe me thonë që aty ju mësu me lujtë futbale, edhe gjithë edhe gjithë herë kumë pas shumë mirë me ta, edhe ju më kanë respektu edhe pse kanë ditë janë shqiptare, edhe kanë bëtë gjithë shka sa ma shpet me më bu pasaportën për me lujtë, për shembul në për Europian. Edhe që ata dyqysh edhe nuk u kone letë, po këshyre ta shkur vjen punat për vendin tëndë, adi nuk e menon gatë, edhe në malë që i vendosë për vendin tonë, për flamurin tonë. Kështu që o koni ndjenë shumë e mirë, normal ato ju në lajmru për mes nëse zga bëj Facebooket në atë ko, të në qështu kina hinë biseda, e kumë pytë qësh është, qësh keni për shembul sënë grubullime, kushtet, të ne i knej, edhe tani normal që kumë folë me prindë, edhe ata janë kontë parë që kanë thonë për Shqipënije normal. Kure ke zhvillu në deshën e parë, kure ke vesh fanilë, kure që zë, sigurisht krejt ata që lujnë në futbol që në Shqipë falës, pa marë parësysh, ka shumë histori se puna jote, pra zhvillojnë në deshje me shtetet ku jënë rritë, po në fund vendosin aty ku jënë flenë edhe zamëra mas mirë. Që është ka qenë për ty debutimi, a ke pas emocione edhe atë kujtojtë cëla ku në deshja parë? Po, më kujtojtë, u ku në deshja ku në Macedonisë, në Macedoni, që aty ku në loja parë që ku më lujtë, u ku në lojë miqësore, kështë rëndinë, asë mujmë përmi përshkru se që është me lujtë për atë flamorë, në kësë mujmë ta përshkru, është ndjenë shumë e mirë, edhe gjithë herë kur të nga njësëmi për shembol me hinë lojë, ki emocione, si e të lujtë për qatë flamurët, ki qefë gjithë shka me dhonë për medalë e sukseshëm. Kështu që së mujmë e përshkru është ndjenë shumë e mirë edhe gëzona gjithë herë kur e di që kam e shkuta është me komptarën. Nuk diskutuat. Do të bisedojmë pak edhe për pjesën sa shtirë ose sa ke mujtë e përmendëm edhe bisedumë edhe para intervizës sa shtirë ose a është e mundshme në Zvicër aty ku ke zhvillu karierë me qenë veç futboliste apo do të me pasë edhe diçka ansore që me mujtë edhe me mbjetu? Unë e këm kry shkollën për ekonominë. Në Zvicër është pak kështu ti mund është me jetu veç për futbolit, po që të është me shparit pak anësh, me mbledhë shka ose me bu pushimet mira, nuk janë kushtë që ashtë. Unë e kumë përnu 60%, pak u konë shumë, me kësha ullë edhe pak, po duhë është pak me përnu, po. Po, nëse deshte me vazhdo. Ka arë, që të përdiqë me thonë, u përmisu shumë edhe në Zvicër, janë të e bu pak me profesionale, mu mënu që mos me përnu edhe që i ka në Zvicër, jenë të shku rrugën e mirë, po vinë edhe pako, dheri sa të mirën atë ajo që bashkë veç mu fokusu në futbol. Një prishoqeve që i ki shumë të gushta është edhe që ndresa, më bëjmen kër është transferu e pa ta bu një intervjiz propri Kosovës në Zvicër, ke pas kontakte me ta, ke mujtë me kontaktu, apo keni qenë shumë larë se ka qenë ose një pej futbolisteve të ralla që prej futbolit Kosovës kanë kalu në Zvicër. A ka talente tjera, ta mërmenja që ka njëti saj për cilë që mundën për Kosovës me dalë, me zhvillu pak ma profesionalisht se sa që është në Kosovës, sepse dimi në veç dy ekipe që jepin rëndësi futbolit thamëve? Une
nuk i përcjellë fort këto femra në Kosovë, nuk i këshire shumë loja, do më thonë përveç për shembull që Hajvalije kur ka luajtur me Mitrovicën, atë këto lojat më kryesore. Se transmeton kërkosh ski qysh më pas, atë është problemi. Ka shumë talente, unë thom, këshire është një lig për shembull pak më e ulë normal se në Zvicër, kjo dihet, po unë qysh folë me Qendresën, se Qendresën e kam shumë shoqe, po thom se motër, se familjarisht njifëm, kalzon shumë, ka shumë talente, normal që kishin pasë, normal shanza me shkun zicër, me lujte, veç më ngrit halo më shumë. Në është atash edhe për januarit, kur të heqen edhe vizat, kanë me më pasë mundësit, pak të me shku mu provu, se edhe kjo për bëhet shumë problematike. Përmendëm që ke qenë të tre për skuadra kryesore, nësë me thonë në Zvicër, momentalisht cilat jenë planet e tua, kime qenë Bazel, apo ka dhe oferta tjera? Në Bazel nuk kam u konë, unë jom halos në kështu më vendose ku, okay. Po besoj që ma shumë që kam e nejtë në Zvicër. Okay, nuk kom në shkru halo kërkon, është dishka hapër, po besoj që ma shumë në Zvicër kam. Sigurisht dhe i rasht e hapën edhe ka ko për pjesën e transferimeve, po ty personalisht cili kampionati femrat pëlqen, unë di që ajë në Gjermani është mjaft i fort me informacione që i kam, edhe në Francë ko ekipet mira, po ashtu edhe në Spanjë, sigurisht Barcelona që edhe se vjetë dominej. Cilat janë preferencat e tua nëse kishe pas, ndoshta, 2-3 oferta për me zgjedhë, se da kishme qenë për këtyn e shteteve? Unë kum pas gjithëherë qef janë Angli, janë Spanjë. Sidomos në Angli, thom që se shumë, së për di që me thonë, është shumë një shtetë që e ka ngritë shumë femnën, e më futbolin e femnëve, kështu që aty i shkone para që kisha pas qef me shkone. Definitiv. Po sigurisht ka kohë, ndoshta nuk i dihet mas kësaj eksperiencë të re. Qire nuk besoj, unë shpesh folja me të familjes, nuk është që i ku me di sa vjeti ku mbo, po për mendimin tem të qysh mu ka bu pak si vonë për me dal jashtë, për kalzoj drejtë, po jetës nuk i dihet. Pikërisht, nuk i dihet. Pikërisht. Deshta edhe me të pyetë cilë është momenti më interesant ose kryesori në karrierën tonë si futbollista. Qëre për mua është ndaj golli veçanë, ndaj moment, ndaj fitore që kujton ti që thu gjithë kur ulësh kallëzën në histori të futbollit, gjithë e përmend, domethënë e ki gjithmonë në kujtesë. Qëre gjithçka që ka rreth me Shqipërinë me kombëtaren është e veçantë. Kjo më dihet. Kështu kur kum lujt në B, unë kujtë ndodhë një gollë që këmë dhonë kështu, së përdi shme kalëzë kështu. Kështu më rapa, po, okay, po vedi. Që aty këmë hidi që ishë spatalujt që atë kohë shumë, edhe cyrija të heru konë, po gjake për shumë i fort edhe s'ka pos shansë dhe kush me mujtë cyrijen. Edhe di që aty më ka shti edhe të minutat e fundet, edhe kina fitu lojen. Me gollën tanë. Po. Në mëndë, për mdo këtë pishasoj tani cyriju të pas ka transferua. Ato së me ditë nashtë, ka mundësia, ma kjo i ka nashtë një 4-5 vjetë, mos nga bovë shë e i ka. Për me dalë tani pak edhe tek disa pytje personale, cilat janë synimet e tua, Mimoz, në futbol, qka përret, ose qka me ndonë që kime arri dirë në fund karierës ki, sigurisht për para nëse të prinë edhe fatit, do të me di që futbol e ka dhe pjesën e lëndimeve. Kur të mbyllë karierën, qka me ndonë që kime pasat kulmin e karierës? Për mua është shumë e rëndësi i shala që mui me lënë futbolin pa në i lëndim shumë të rëndë, që të në vëllë gjithër bobi. I shko një andë shumë e madhe se ta shkena me Shqipënin kualifikime për në Europian, e nëse mui në dhe që ato me arrit me shku në Europian, se ma në Zicër 2025-ën. E ki nga të thani. Po, mi në rëndë që ato kjo. E që ato me mujtë me arritë që shkonë për mu gjithka që kum pas qef. Me pas që du me thonë që ta një vetë që kum lujtë futbol, me arritë që ta i shkonë gjithka. Një sen tjetër që më lashën për shtypje të bashkë me vlaun, jeni gjithë herë sa keni mundësi vini këtu në pushime, për ndryshe jeni nga Preshevë, gjithmonë shfitzoni me ardhë edhe Preshevë, po edhe në Kosovë. Qka ju shtynë, qka ju të rekë, sigurisht përveç familës është fjala, që momentin që keni mundësi në parë vini në Kosovë? Neve prind që shtu nga kanë në rritë, për neve ku në gjithëherë dimrit verës, nga këna me shkun Preshevë, nga du të me shkun Kosovë. E për mu nuk është dishka e veçantë me orë, për shambull, gjdo dimën e verës, dikush qysh për shkon gjdo pushim që ki në Kosovë. Për mu është dishka këtë normale. Edhe, seriosisht, shumë na vjetë këto. Dishysh, nej, se këto lodhësh ma shumë, e vërtejtë është. Keni ku ma shumë, vëllim më lonë. Po, zdi gjithisht për shën shpirë, të gjithashtë është, edhe pse për shambull ti mund është me shku ka dorë në Spanjë, po zdi gjithë nuk në ngre. Kur vina këtu në pëshim detë në Shqipëni, kështu në Kosovë. Dhe më thonë, e gjeni atë knacin për me ardhë sa ma shpesh. Më interesën edhe diçka me ditë, kur kemi bisedu për punën e intervistave të kompyt, a bën me tabu këtë pytje,
atë ngacmojnë futbolistat edhe të Kosovës, po edhe të huj, të edit edhe paracitin që e ki, po edhe, edhe aftësit që e ki me topin me futbolin. Qërë... Mësë me mrajt. Të drej për kalzoj. Qërë na me futbolistat, na njifëm paka shumë në mëzveti, se nëse shkru ndikosh ose të fol, dje që është ma shumë rraf futbolit. Adë nuk është nëj që të ngucin kështu diçka, po ma shumë qa bisedot është rraf futbolit. Ma shumë nuk është. Sigurisht, topi u lidh. Qa është? Edhe diçka që ndoshta në atë pjesën e futbolit miki për me të pyt, e the që paka shumë nuk mund është ndoshta mi për cilë ligën e Kosovës për shkak edhe obligime që e ki, po këmtarët të Kosovës edhe të Shqipnisë, Shqipnisë sigurisht e vetë, po të Kosovës a ke mujtë me për cilë edhe sashe që ka për parime, se sigurisht ndrysh është trajtimi të Shqipnia, e dim jo veç të këthanat për dhe të mashit, pas jenë edhe ma për parat pranum, sa e shetë që ka për parem një diçka që është shumë e mirë, këto mi mozë zëmë me potencuar që kemi një ligë të U17-qave të këthamën në dy grupe, ku ka nga 10 ose 11 ekipe, nëse zgaboj që është një numër i madhe ekipe për një rajon që është Kosova. A ke mujtë me po për parem se keni pasë në doke të ndeshe mitësore me Kosovën, ko që asë shpesh? Këqyre, Kosova ka shumë një ekip të mirë, edhe që kum po kanë marë lojtore, po mundon sa ma shumë e marë lojtore që ljunë jashtë, që për shumë dhe din që ushtrojnë ma forte. Unë e a këqyri loja, di për cilë, së mujë me thonë që është shumë dalemi madhë për shembull me neve të Shqipnijës, absolutisht jo, janë shumë rrugën e mirë, i shola veç suksese, po. Po, sigurisht, po besojmë që të pak në ngrisin edhe nivelin, se do mos sporti i femrave është pak, mujë me thonë, mujë më shprej anashkallum të në Kosovë, jo profesional, edhe shumë pak, që është bisedum shumë pak, vajza kanë mundësi me jetu pej sportit, konkretisht prej futbolit. Mimoze, të kalzova që shumë shpejt shkon koha, edhe unë këto kemë pytit e mija nëse ki diçka tjetër të mështu edhe dënë me thonë edhe së është përmen, edhe është të rëndësishmë përmen për karierë, për gjithë shka tjetër, lirësht. Mu më së më falim dërë, s'ki nevoj, për më nej se të falim dërë në ti që ke gjithë ku, edhe ishte shumë knacimet pas në intervjisën e parë në mediumet shqiptarët, them kështu. Ishim pra me Mimoza Amidin, futbolistën e kombëtarës së Shqipërisë dhe futbolistën e disa skuadrave shumë të njohura në Zvicër, po besoj që Mimoza kemi na njoftu shumë shpejt kur të gjesh ekipin e ri. Që me bolan. Po, definitiv. Të uroj shumë suksese edhe do të shihemi herave tjera. Faleminderit shumë. Faleminderit.